Mbi 26.600 maturant në të gjithë vendin, nga të cilët mbi 1.400 në Shkodër zhvilluan provimin e tretë dhe të parafundit atë të matematikës. Provimi nisi në ora 10 dhe përfundoi në orën 12:30, ku në Bashkinë Shkodër nuk janë raportuar problematika. Në dalje maturantët e vlerësuan të vështirë provimin në raport me dy të mëparshmit, gjuhën e huaj dhe atë të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Ishte i lehtë, mund të bëhet prej tanëve, s'besoj se kishte ndaj garameti, kishte ushtrime prej tanë gradave të nxënësve që mund të bëjnë aty. Në raport me dy provimet e mëparshme? Ishte i lehtë, kishte ushtrime për tanë, si për të zoshme ashtu edhe për të lehtë. Paka shumë. Ishte tepër i vështirë testi. Pra në krahasim me dy tjerë nivel më i vështirë? Po, shumë më i vështirë. Për ata që kanë mësuar nuk kanë i vështirë, mendoj se kanë mesatar. Në raport me dy provimet e mëparshme? Mendoj se njëjtin nivel kanë të tanë. Nëse i kena mënu edhe i kena bati tana. Provimi matematikës ishte shumë i vështirë, por një sa kena mësuar e mundu me bë. Kështu që ju zotet kena pas edhe 2 orë kohë me punu. Ishte mjaftueshme koha për të përgjigjur? Ishte mas se mjaftueshëm. I vetmi problemi ishte që na ka qellu me bën sallën e kalçetus, ishte i fije shumë nxehtë. Edhe s'di si do na me bë me 23-sh, që bëhet edhe më nxehtë provimin e fundit. Në gjuhën e huaj jam dorë shumë mirë, se anglishtën e kam ditë edhe kam mësuar që në klasë 5. Aty kam marrë 9. Besë nëse ndoshta kam gabuar se ndaj za, po jam i kënaqur. Matematika më e vështira dhe më për ty që kena bë deri tash. Por shpresojmë se na ndo mirë edhe kësaj herë. Shpresojmë. Si u ndat në provimin e parë gjusë? Provimi i parë i gjusë ka kanë më i thjeshti, me të kallëzuar drejtën ka kanë më i thjeshti për ty se gjuha huaj mëson më shumë. Ishte i fije e vështirë siç e pritëm, por jera mundu me bë sa kena mujt. Në raport me kohën e mjaftueshme për të përgjigjur gjitha pyetjet? Po, koha ishte mjaftueshme. Unë kam ndajt deri në fund pra. Që jam kanë tonë kohë ndëshkru. Gjatë kohës së zhvillimit të provimit janë ndaluar rreptësisht telefona celular dhe orët smart. Në të gjithë vendin ishin 144 qendra provimi në shkolla, ndërsa mbarvajtja e procesit u mbështet nga 2087 mësues administrator dhe 170 monitorues të Ministrisë së Arsimit, ndërsa 650 vlerësues do të angazhohen në korrigjimin e testeve të maturës shtetërore. Më 23 qershor maturantët do të zhvillojnë provimin e fundit atë me zgjedhje, nga i cili pritshmëritë i kanë më të larta. Jo, unë kam zgjedhur biologjin, fakt, edhe mendoj se kam dalë mirë. Ajo është më e lehtë se kena me lënë zgjedhje se kena zgjedhë vetë, edhe aty jena të përgatitur. Matematikë kena qenë fije pak më vështirë. Provimi me zgjedhje është për mendimin tim, edhe kam pas vështirësinë e veta, po prap mendoj që do të jetë më i thjeshtë se matematika edhe letërsia. Provimi me zgjedhje mendoj se ka më kanë më i lehtë, sidomos më i lehtë se matematika, se matematika përgjithësi gjithë kanë ma me ankth, ma me zore. Nga provimi i gjuhës së huaj, 367 maturant kanë ngelur, ndërsa kalueshmëria ka qenë 98.53% më e larta në 3 vitet e fundit. Gjithashtu, 135 maturant kanë arritur të marrin notën maksimale 10.00. Nota mesatare për provimin e gjuhës së huaj këtë vit është 7.6. Sipas statistikave, pjesa më e madhe e maturantëve janë vlerësuar me nota që variojnë nga 7 deri në 9.9, me peshën më të madhe që e mban grupi notave 9 deri në 9.99, ku renditen 6.816 maturant.